që kanë qenë shkapërderdhuna gjithandej, edhe i kemi kthy në dhënat të cilat i lexon lehtë platforma edhe përpunohen lehtë, edhe tash nëse je në platformë, do thotë janë 3 module të ndryshme, 3 politika të ndryshme, mundesh me pas statistika, që kanë qenë trendet ndër vite, mundesh me bëj analiza edhe të politikave publike, të kapaciteteve sidomos, po edhe analiza ekonomike në pjesën e prokurimit, mirë po ajo më e mira çka është që platforma në mënyrë tepër të shpejtë, tepër të lehtë të zbulon rastet e rrezikut ndaj korrupsionit. Se tash korrupsion mundet me thonë ato që thirren si flamuj të kuq, red flags. Flamuj të kuq. Për shembull, unë testova dje platformën për me pa a jemi gati për sot për me lansu, edhe në dash beson dash jo, do thot për diku 20 minuta identifikova 3 raste potenciale të korrupsionit. Po besoj që për gazetarët është do thot një mjet... Po thoni që na keni ofruar një mjet të mirë për të ulumtuar, se s'do më thonë që ju jep një edhe verdikte atë... Jo, platforma nuk jep as verdikte, ato janë numrat nuk kanë emocione, s'kan favorizime politike, janë thjesht informata që ngritin disa flamuj, kur diçka nuk i takon një rrjedhë ligjore, apo një rrjedhë të standardeve cilat janë vendos për me siguru që parja jonë e tatim paguzve, po shpenzohet në mënyrë të rregullt. Mirë, dakord, edhe kjo, kur e bën kjo bëhet në mënyrë automatike, apo jo? Mënyrë automatike. A e keni konsultuar qëtë nga aspekti teknika, ka mundësi me rënë dhe në lajthikja, ka mundësi me pos dështime realisht teknike, dhe që në fakt mund të sjellë në rezultate të gabuara. E kem testu platformën, mrena projektit neve kemi pas një grup konsultativ vendore dhe ai grup është përbo prej institucioneve, respektivisht dhe prej institucioneve që janë pjesë e platformës, prej shoqërisë civile, prej medjave hulumtuese, edhe gjatë gjithë kohësve kemi qenë bashkëpunim edhe ngritjen e indikatorëve dhe krejt. Edhe këto 2 vite që kemi punu në ndërtimin e platformës, mbledhjen e informacionit, në verifikimin e informacionit, në konsolidimin e krejt këtyre dhënave që të krijojmë një pasqyrë të asaj që ka po ndodh, je mundu në maksimum që të evitojmë çdo parregullsi që mundet me ngrit një flamur i cili nuk qëndron. Tash, si çdo platformë teknike, nashta dhe mundet me pas një gabim, është hera e parë, do thotë që diçka e tillë po ndërtohet këtu, për atë edhe kemi lënë edhe në platformë kontakte që nëse vret një parregullsi. Po e pash që në t'ju komuniku. Por, ajo çfarë e rëndësishme është që e vrejta që nuk është një platformë që është testuar për herë të parë këto, pra është edhe në vendet të tjera, duke përfshirë edhe Turqinë përveç vendeve të tjera. Platforma de facto është ndërtu prej Transparency International para ma shumë se një dekade në Shtetet e Bashkimit Evropian që të mbrojë taksat qytetarëve të Bashkimit Evropian. Edhe kjo platformë qëndron në shumicën e shteteve të Bashkimit Evropian. Secila platformë e ka një frymë të vetën edhe një natyrë të vetën. Kur ka fillu platforma, ka fillu do thot me imbrojt tatimet prej ligjeve që janë favorizuese. Fatkeqësisht në Kosovë nuk kena ligj për lobim, madje kemi testu ujrat edhe 2 herë viteve të kalune, edhe nuk kemi gjetë një vullnet politik që ta rregullojmë këtë çështje në lobimit, që ta dim për këm po bëhen ligjet e tona. Dhe atëherë çka kem bë? Kem marrë 3 politika, të cilat janë mjaft të cenueshme ndaj integritetit publik, edhe i kem kombinu këto 3 politika me mostra me të metodologji cilat kanë funksionu në Shtetet e Bashkimit Evropian, dhe tash po e testojmë këtu në Kosovë. Do zotin, të ardhmen do thotë e zhvillojmë edhe ma shumë, dhe përfundimisht kam ndihmu qaq sa gazetarëve, qaq sa qytetarëve, së shumë e thjeshtë edhe e lehtë, edhe për me kuptu, i ka edhe informatat edhe gjitha. Është e rëndësishme t'ju pyes pak për jetë gjatësinë, se nga njerë platforma lancohen pastaj me kohën edhe zhduken, edhe zbët më debat se ku mbeten. Sa ka qëndrueshmëri kjo platformë, kështu? Edhe jetë gjatësi, sa është projekti i garantuar, kështu?
Po, shive, platforma si fatkesisht na si shoqëri civile punojna me projekte. Me gjithate do dhëtë një platformë që sot e pam edhe prej vetë deklaratave të institucioneve se sa do të përfitojnë vetë institucionet prej platformës, besoj që do të kemi një gjatësi të saj. S'paku deri në vitin e arshëm në fund të 2026 do të kemi informatat e përditësune, do të kemi edhe raportet e reja financiare kur dalin të partive politike, do të kemi edhe deklarimet e pasurisë të vitit të arshëm që publikohen, pastaj donat e prokurimit vinë direkt prej platformës, e deri atëherë pastaj do të shohim jo vetëm që të sigurojmë një qëndrueshmëri për vitet në vijim, po edhe të avansojmë platformën tutje që të prek edhe fushat e tjera që tash po i shohmi që po raportohen si fushat të ndjeshme për korrupsion. Dakord. Cilat praktika dyshuese korruptive besoni që kjo platformë do i targetoj më lehtë dhe do ju mundsoj se kur flasim për korrupsionin është një gamë e gjatë. Ju punoni në KDI, e cila ka pasur projekte të tilla, ka dhe të tjera organizata jo qeveritare që merren përveç medjave po ashtu. Pra, cilat sot në shoqërinë tonë i gjeni më të vështira si formë për të jo veç investiguar, por edhe për të identifikuar si praktika korruptive dhe çfarë kjo platformë ndihmon kësaj? Po, shive, platforma është e fokusuar në identifikimin e konfliktit interese, do më thonë hem platformë me një klikim e shetë cildat bizneset zyrtarëve publik po morrin kontrata, edhe ma mirë e shetë prej cilave institucione po morrin ajo në institucionet e tyne apo jo, edhe ma mirë e shetë edhe numrin e prokurimit, nuk i nevoj heq me shku në platformat e tjera për me pa do thot edhe numrin e prokurimit që i javleton të gjitha tyne që dojnë me hullumtu edhe me hetu matutje me i gjithë këto mangësi apo këto rreziqe. Në anën tjetër, në fushën e prokurimit publik, bën edhe na ofron edhe informacionin e shpejt sa të ndera një burimori kena, sa të ndera me procedurat mbylluna i kena, cilat procedura janë ma të rrezikunët për të keqpërdor për përfitime zyrtarëve publik, e që neve të punu në platformë e pa në dul një anomalit të cilën nuk e kishëm pa për para. Përderisa në gjithmonë jena fokusu të vlerat e mëdhaja, procedurat e mbylluna, se ka favorizime e tjera, platforma na të regoj që i kemë 2 procedura shumë të rrezikune për favorizime dhe për ndikim politik. Që janë procedurat e hapuna, çuditërisht, mirë po me vlerë të mesme dhe me vlerë minimale. Që nuk kupton. Deri në 100.000 euro. Deri në 100.000 euro, okej. Që ma pak i ka syni publiku, se krejt fokusomi në miliona, kur folëm, edhe i kemi procedurat minimale që shkojnë deri në market, i merë 2 oferta, e blen pa shpallje, pa publikim, edhe ikën pa u pa. Edhe kjo pastaj u ndërlidh edhe me përfitimet e donatorëve politik. Se na dolin që donatorët politik përfitojnë për këtyne procedurat. Mirë po që ka na dolin edhe një anomali tjetër, do thotë që na i të regoj platforma që nuk e kishëm pa ma herët, ish rrezikun që vinte, apo që imponohi prej afateve të